Gjukur hynë në fuqi rekomandimet për parandalimin e COVID-19. Policia Kosovës ishte mjaft dorë lirë në shqiptimin e gjobave ndaj qytetarve, që shkelin regullat dhe ligjin anti-COVID. Por, si duket, ky ligj nuk është duke vlejtur, njëjtë edhe për partitë politike e kandidatët për deputet në Kosovë. Donë se ende nuk ka filluar fushata zgjedhore, edhe në komunën e Ferizajt, gjdo natë ata mbushin odat, salat e madje edhe objektet shkollore me qytetar për t'i mobilizuar për zgjedhje. Zëdhënësi i policisë për rajonin e Ferizajt, Agim Gashi, thotë se për këto organizime nuk është ankuar askush, prandaj në Ferizaj nuk është gjobitur ende asnjë parti apo kandidat. Deri tashti nuk kemi pasur ndonjë ankesë apo ndonjë format lidhur me mbrojtjen e këtyre tubimeve. Për arsye se si thatë edhe ju ende zyrtarisht fushota s'ka filluar. Prandaj edhe nuk kemi të shkruar ndonjë etiketë lidhur me këtë. Policia në të gjitha rastet kur shkilen masat dhe është një dieni. Deri më tani ka shqiptuar një numër të konsiderushëm të etiketa për më shërë të këtem dhe gjithmonë policia Kosovës është përkushtuar për mbushin e detyra të tyre të bazuar në leqë. Po, gjithë aty nuk kemi pas të dhe tashti informata dhe ankesa lidhur me... Në anën tjetër, Afrim Demiri nga Demokracia në Veprim, organizat kjo e cila do të jetë gardiane e këtyre zgjedhjeve, thotë se përfaqësues të partive politike me këto veprime, po e shkelin ligjin të cilin vete kanë miratuar. Këto zgjedhje do të përcillen edhe me shqetësimet e tjera. Në rënd parë shqetësimet që dalin nga respektimi i kushteve të pandemisë, dhe po na përcillet fatkeqësisht edhe me interpretime ligjore mjaft të ndjeshme, të cilat shpeshherë tek qytetarët përcillen huti dhe në një platformë po e humb besueshmërinë si në sistemin juridik edhe ashtu edhe në sistemin tonë politik. Për neve si demokraci në veprim do të jetë po ashtu shumë me rëndësi të përcillen fushatën dhe të shohim a kemi shkelje edhe të kushteve pandemike përveç kushteve të tjera që din t'i bëjnë partitë tona, fatkeqësisht din t'i bëjnë partitë tona politike. Jemi në një fazë kur numri i të infektuarve nuk është në rënje. Megjithatë numri mbi 300 si numër kushtimisht ta marrë mesatar është shqetësues. Dhe asnjë çmim dhe asnjë proces zgjedhor nuk e mbulon. Asnjë shifër të rritur nuk e arsyeton. Për kundrazi, demokracia në veprim ka bërë thirrje që partitë politike të kujdesin ku i mbajnë ato, të shmangën shkolla dhe vendeve të cilat shfrytëzohen edhe nga nxënësit apo nga qytetarët. Mirë po, ne jena të pa që një farë forme parafushata ka fillu në njërë jo ashtë dinitetshme, dhe ka shkelje pikërish për njerëzve të cilat deri dje i kanë si ligjet dhe regullat për pandemi, në anën tjetë vetë ata i shkelin duke mos i respektuar ato. Përveç shtytjes për rritje të numrit të infektuarve me COVID-19 nga këto tubime, Demiri thotë se edhe më rrezikshme është mbajtja e tyre nëpër objekte shkollore. Shqetësimi jonë është pikërisht mbi atë që ne shqetësohemi dhe kemi frikë që nëse tubimet vërshohen nëpër shkolla dhe nëse tubimet mbahen jashtë rregullave të parapara nga Ministria e Shëndetësisë, është rrezik që të na përfshihen nxënësit, të na përfshihet personeli mësimor, edhe pse jo edhe kategori tjera shërbyese në shtetin tonë, gjë që atëherë këtë zgjedhje dhe këtë fushata do të na dilte kontraproduktive. Po sa qërështë tash kur kemi fillu procesin shkollor, është humbje shumë e madhe në qëse na vije puna që në fund të fushatës zgjedhore të detyrohemi të ndrojnë format e mësimit dhe përshkollat, të cilat për rrethanën e mentalitetin e nxënësve tonë nuk kompenzohen dot. Për mbajtjen e tubimeve zgjedhore në përhapësira shkollore, drejtori arsimit në Ferizaj, Afrim Labjani, përmes telefonit, tha se nuk mund t'i ndalin mbajtjen e këtyre organizimeve në përshkolla, pasi nuk ka ndonjë ligj apo rregull për ndalimin e tyre. Përndryshe, ushtruesja e detyrës së presidentit të Kosovës, Vjosa Osmani, ka shpallur dhe caktuar datën 14 shkurt si datë për mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme për kuvendin e Republikës së Kosovës.